Faleminderit të zonja drejtuese e seancës, të nderuar koleg deputet. Fatkesisht ne vazhdojmë me shkelje të rënda të procedurës të rregullores në këtë parlament për një kohë shumë të gjatë. Dhe kjo na bën që të mbledhemi sot këtu sikur të jemi parlamenti i Marsit apo i Jupiterit dhe jo parlamenti shqiptar. Zonja drejtuese e seancës, të nderuar koleg, në përputhje të plot me rregulloren dhe me procedurën, në një grup deputetësh, kemi paraqitur për një vit e sa, një kërkesë për një mocion me debat dhe rezolut ndaj genocidit sërb në Kosovë në vitet 90. Në shkelje të plot të procedurës dhe të rregullores, akoma nuk është futur në diskutim pranimi apo mos pranimi nga sala, nga asambleja plenare e këtij diskutimi. Realisht, veçanërisht sot, kur ngjarjet kanë precipituar në një mënyrë të rrezikshme, kur mbi Kosovën po realizohet një agresion i plot, kur ata të cilët janë përgjegjës shkaktarët dhe autorët e genocidit në Kosovë, sot kërkojnë të veshin petkun e qingjit dhe të anatemojnë Kosovën, ne heshtim. Ne nuk kemi guxim as të kalojmë atë rezolut ku të dënojmë genocidin sërb. Unë do të them diçka. Zanafilla gjithçkaje, fillimi gjithçkaje, është ai genocid. Është ai dhunë që u realizua me popullin e Kosovës. Është ajo shtypje e madhe, e cila pasaj u finalizua me vrasjet, krimet masive të viteve 90. Pa dënuar atë, pa njohur atë, siç ka bërë Parlamenti i Kosovës, pa dyshime nuk kemi të drejtë të flasim. Dhe nuk kemi të drejtë të kërkojmë drejtësi. Nga ana tjetër, Serbia vazhdon të mos e njohë atë genocid, tallet me atë genocid, ku në të gjitha parimet europiane të mbas luftës, është qartësisht e qartë se njohja e genocideve, kërkimi falje për genocide, është baza, është themeli i stabilitetit dhe i paqes së mëtejshme. Kjo nuk bën. Dhe Parlamenti Shqiptar nuk guxon ta kalojë atë genocid. Pse? Se mërzitet Vučići. Sa ai ka deklaruar qarshisht, ka thënë që nuk do lejojmë që parlamentet e vendeve mike në Tojza të hapin një diskutim të tillë. Dhe ne heshtim. Heshtim në kundërshtim të plot me rregulloren, në kundërshtim të plot me procedurën, në kundërshtim të plot me parimet e me detyrimet tona si Shqipëri dhe shqiptar, po jo vetëm shqiptar. Me detyrimet e botës demokratike për dënuar atë genocid, i cili realisht është baza e gjithçka e asaj që po ndoset në Kosovë, duke riaktivizuar grupet nacionaliste dhe ekstremiste për të goditur Kosovën. Faleminderit. Faleminderit zoti Sheu. Kjo seancë konform nemi 41 të rregullore se ka objektin të përcaktuar në mënyrë të tillë që ne nuk mundemi as ta shtojmë as ta paksojmë. Por sigurisht që diskutimet të natyrave të tjera, patjetër që mund të ngrihen në kuvendin e Shqipërisë. Fillojmë me diskutimet atëherë, do më duhet ja e fjallën zonjës Klotilda Abushka, përgatitet zonja Merita Bakiu, 7 minuta zonja Abushka, keni në dispozicion. Faleminderit. Faleminderit zonja kryesuese e seancës, të nderuar koleg deputet, të dashur qytetar, në vim të aktivitetit në zonat tona, ku dhe jemi përfaqësues, sigurisht që të gjithë kemi diskutime me qytetarët, për problematikat ndryshme. Thelbi i çështjeve